Ish kryeministri italis Massimo D'Alema ka kujtuar kohën kur ishte i takuar me ish presidentin e Kosovës, Ibrahim Rugova. Ai tha se më shumë se kur Ballkanit i duhet fryme Rugovës. Sipas tij Rugova thoshte se pavarësia e Kosovës do të stabilizonte rajonin. Rugova, ky intelektual i madh, kam pasur kënaqësi të takoj dhe të diskutoj për fatin e vendit të tij. Sot përderisa kujtojmë Rugovën, veç për rikujtojmë sakrificat e popullit të Kosovës, tha në konferencën ndërkombëtare Rugova dhe Perëndimi. Ai tha se takimi me Rugovën ka qenë mundësi e jashtëzakonshme. Ka qenë një moment shumë i vështirë, koha me vështirë bombardimet e NATO-s kishin filluar shumë kohë më parë. Rugovën e kemi takuar si njëri që më së miri mund ta paraqet garancinë për Kosovën. Kujtoj që Bill Clinton më ka thirrë dhe më ka falendëruar. Unë kam thënë duhet të telefonosh Rugovën, sepse unë s'kam bërë asgjë që ta kushtozoj. Clinton ishte i bindur në fuqinë e personalitetit të Rugovës, tha D'Alema. Rugova ishte profeti i paqes dhe me të drejtë mori titullin Gandhi i Ballkanit. Rugova në Rom në konferencë për media falenderoi NATO-n që shpëtoi popullin e tij, tha ai. Roli i Rugovës ishte i pasëvendësueshëm dhe pas luftës, por siç tha ish kryeministri italian, populli i Kosovës e zgjodhi sërish president të vendit.